Gjithmonë në emisionin është pinton në rasizm që të kemi të ftuar personazhe VIP, por sot më ndodh për herë të parë në jetë, sepse e them për herë të parë, pikërisht për arsyen sepse jam rritur duke parë filmat e saj, jam rritur duke i shijuar, i kam pasur gjithmonë ndërmend batutat e filmave dhe jo vetëm unë, por gjithë ju që jeni pjesë, le të themi, pjesë e kinemas shqiptare që keni ndjekur të paktën filmat e vjetër shqiptar. Jam shumë i lumtur që është me mua sot në studio mjeshtre e madhe punës aktore e merituar Zyshe Roza Anagnosi. Përshëndetje dhe mirë se erdhe. Mirëdita Flori, mirëdita gjithë teleshikuesve. Edhe në këtë orë më merr mendja që më shumë janë nënat e gratë, të cilat janë ndjekin më shumë mendje. Jam shumë emocionuar, është pak të thuash, sepse realisht ndjej një lloj kënaqësie kur ju kam përballë, mbi të gjitha kur do të jemi në një intervistë kështu të ngrohtë mes aktorësh me njëri tjetrin. Po. Mes kolegësh, ashtu është e vërtetë dhe unë të vlerësoj shumë si artist i cili e ka nisë dhe e vazhdojnë në rrugën e ti të sukseshme, vazhdimisht me aftësit e ti dhe me atë evokacionin e ti të malë, të më thanë. Unë të falenderoj shumë, nuk e prisja të më thanë që ta nisnim me komplimenta nga ana juaj për mua, me gjitha të komplimentat për nga ana ime për ju nuk do mbaronin kur, edhe po mere dhe gojës dhe jam emocionuar. Me gjitha të, unë jam shumë i lumtur që je këtu. Vazhdojnë të mbetesh aktive përsa i përket teatrit të pak të nësë fundi, sepse në film u bën një kohë gjatë që nuk luan. Të mungon filmi, Zyshe? Tashi masë edhe së më mungon shumë, po jam mundu të kompensoj atë moment. Sigurisht që mirë është që ishte një vazhdimësi më të mirë në këtë drejtim, po regjizorët kemi qenë shumë të kërkuar, me sa duket tashti ka fakta. Kam përshtypjen ka të bëjë edhe pak edhe me prodhimtarinë e kinemas shqiptare, që së fundmi sa vjen edhe po shteron, për thënë vërtet. Ashtu është vërtet, do të thënë që ka pak filma në krahasim me atëherë që bëheshin, po unë jam ndër pionerët e filmit. Pa tjetër, ne do këthejmi pak në retrospektivë. Mas filmit u bë Skënderbeu, u bë Tana, Debatiku, pasaj detyre posaqme, do më në jam filma zbrazit vjetër, do më në brazit shkëllqyër. E keni nisur 19 vjeqë të luani në film për e të parë, Zyshe? Jo, më përpara. Më përpara se 19 vjeqë? Të detyre posaqme kam qenë 17 vjeqë. 17 vjeqë. 19 kam qenë të toka jonë. Do më në krasë teatrit, se nuk mund të haroj, do më në se unë e kam fillu në teatrit në Gjenit, Shkodrës, dhe përfitoj nga rasti, do me dhanë që mas disa ditësh është 70 vjetori i teatrit të Migjeni, kuptohet profesionist, sepse në Shkodër teatri ka fillu që në shekullin 90, me aktivitet gogja, sepse nuk është, si thush, ajo datë fikse. Që që kam punu me aktorë dhe me njerës talentuar, të kulturuar, të mrekullueshëm, po ashtu edhe në teatrin popullor, sot teatri kombëtar, ka qenë një shansë për mua, dhe më thënë. Puna është që ka shumë të bëj në punën tonë t'je di, nuk mund dhe qoftë në film, qoftë në teatr, ka rëndësi shumë grupi, komuniteti, ato që je drejtojnë, raportet, atmosfera kryuse, dhe më thënë, është shumë rëndësishme, është gjysmë në suksesit. Për të në vërtetën, ka ndryshuar pak përsa i përket kohëve të ndryshme, dhe themi, mes dy komuniteteve artistike, më përpara ka qenë shumë ndryshe. Ashtë e natyrshme. Ashtë e natyrshme, gjdo ko ka, si të shëroj të vetë, gjdo ko ka atë historinë e vetë, edhe të ashtë i është një ko tjetër, edhe sigurisht që ka tjetër qoftë në raportet, qoftë në në anën vizive, në të gjitha drejtimi. Po kam përshtypjen brez, si që jeni ju, në kuptimin aktor të kalibrit kaq të lartë, si që jeni ju, gjithë brezi juaj, për të në vërtetën, kam përshtypjen që Shqipëria nuk do të prodhoj më, nuk do të nëzirë më. Dhe kjo është për të ardhur keqë. Shiko, ka aktor të mrekullueshëm, dhe unë vjen mirë që sot jam një intervist me një të ri, i ri relativisht të më dhënë, sepse këti ke bërë një punë shumë intensive, qoftë në teatr, qoftë në televizion, qoftë në film, po është një brez i mrekullueshëm të rish. Puna është jepet mundësia dhe aktori rritet në skenë dhe në ekran. Ajo bën, dhe me thanë, fokusi që teatri kombëtar duhet jetë një, si thush, referencë për të gjithë teatrot e tjera dhe aty më lidheshin aktorët më të mirë, nga Gjirokastra, nga Korça, nga edhe shiheshin qarë duhet është, qarë nevoj ka teatri për heroj, për karaktere,
kjo mungon dhe ishte një gjë e organizuar, pavarësisht se si ishin koha, po fokusi dhe si thoshe ideja dhe mendimi ishte i saktë. Por në qoftë se do bënim një paralele mes dy kohëve, mes periudhës së komunizmit dhe pas, le ta quajmë këtë demokracinë që po jetojmë tani. Si trajtoheshin aktorët? Kam përshtypjen që në kohë më përpara ka pasur një lloj respekti shumë më të madh për artistët, sidomos për artistët femra. Përsa i përket të trajtimit, qoftë nga ana e shoqërisë, po qoftë nga ana e shtetit. Mos më ka mungur respekti asnjëherë, qoftë në atë kohë, qoftë edhe në këtë kohë. Kështu që nuk di ta them këtë pjesë. Megjithatë, i rikthehemi pak filmin. Kështu desha të them herë që jemi në shtëpinë tonë. Se më qenë që i lidhet me filmin. E vërtetë, është lidhet shumë me filmin. Edhe shikon, na keni një çik borx, na keni. Ja, kemi borx titullin. Është vërtet. Kiço Blushi me skenarin bashkë me Dimitrin, është vërtet një edhe unë ndjeva për detyrë se me thënë drejtën nuk para dal shumë tash ti, them dalin të rritë, tashti, kanë mundësira ne, në përmjet filmit, kur ka mundësi në që ishte domosdoshme dhe dalë, po në përgjësi nuk... Në fakt, unë kam asistuar... Se ka vajza aqë të bukra, aqë të mira, aqë talentume, sa duhet i jepet mundësia. Unë kam asistuar në momenti që është vënë, është pakëzuar emisioni me këtë titull, me emisionin në shtëpinë tonë, dhe ishin thjesht dy variante, ishte në shtëpinë tonë dhe një variant tjetër që nuk kam se të them, dhe është miratuar një zëri nga gjithë bordi drejtues asaj kohe i Top Channelit, dhe është një film ikon dhe sigurisht vetëm duke e dëgjuar të përcjell ngrohtësinë që ka përcjell edhe. Edhe ardhja ime këtu ishte në shtëpinë tonë. Domethënë, është një vërtet që më ka ngacmuar kjo, dhe mua me atë muzikë fantastike, po me atë titull dhe kiçuja bashkë i kanë gjetë mirë, qoftë për shembull titull të thjesht. Po është shumë që mbeten. Bën jetën vet, shtëpinë tonë, domethënë titull shumë të brëndshëm, të goditur. Me këto filmat që kanë dalë së fundmi, të duash të ja kujtosh titullin, se ja kujton do të. Ka filma shqiptarë që se ja kujton do të titullin. Me gjitha të, i rikthehemi pak filmi dhe pikërisht të zysha të filmi Toka Jon. Tani, ju keni folur shpesherë në për intervista përsa i përket njoje si ju keni pasur me bashkëshortin tuaj, me profesorin Aragnosti. Keni të reguar detaje erë pas tere, po unë sot duke ledzuar për ju disa materiale për para se të vija, ka pa një detaj. Një humbje shamie që ju keni pasur në set, pra pikërisht në filmin Toka Jon. E të regon të këtë detaj piktori i filmit dhe thoshte që Zyshë Roza humbi një shamie të cilën unë nuk isha ku të gjeja një copë të njashme. Ju kujtoja si detaj? Edhe pse thoshte filmi ishte pa ngjyra, unë mund t'jepja një shamie tjetër që farë do. Të drejtën nuk më kujtoja të këtë detaj, po kujtoj këtë detaj tjetër që kostumet ishin originale. Që nga bluza që veshe, që nga zhubleta, ishin të përdorora. Pra nëj ato filma ngellën se edhe nga ana geografike, edhe nga ana e, si tush se, rekwizites, e nga ana kostumis ishin jashtë zakonisht kishte vëmanje shumë të madhe. Një gjë që tashti nuk nërë, fati kishte. Dhe njerëzit shohin edhe rrugicat, si ka qenë fshati, si ka qenë qyteti, si janë veshur, si janë... Dhe me thanë, kanë nevoj njeri ju për memorje, për ata... Dhe me thënë të kujtoj, ti kujton të fëminin tënde, unë kujtoj fëminin time. Dhe kjo, na je pënatësit, dhe me thënë, puna të regohet duke kalu koha. Ta kalon koha dhe duket. Aktori është një qenje tepër e brisht. Edhe unë kur takoj gjdo dit njerës, sepse unë jam kamësore, dhe me thënë drejten unë smerëm elektronikë shumë, kam vetëm një WhatsApp. Komunikon me ato, edhe po e marrë qdo dit si tush direkt, së duhet a them live, po e marrë direkt edhe një emocion pa parë, se jo vetëm të të moshuarit ose të brezi, po edhe të trit, dhe kjo më kënaqë jashtë mase. Dhe një kënaqësi shumë të madhe, unë teatrë kam pasë që kam punu me trit, me vajzat të reja, me djemë të ri, por sa dalë nga shkolla, dhe kemi bërë një mardhënje, dhe më thanë, mjeshtri, unë, ato freski, dhe më thanë, është një kombinim, është gjuna, që të humbet, dhe më thanë, kjo. Sepse gjithë se cili jepë, si të shë atë vlerën në disiplinën artistike, se ti e di, dhe më thanë. Nuk marton vetëm talenti, edhe ajo pasioni, po duhet edhe disiplinë nga të gjitha drejtimet. Dhe pra ne mund pëlqen që ti je i kompletum,
ti mund bërë çdo detyrë e aktorit, në të gjitha drejtimet. Faleminderit shumë, zëshiroza, sot jemi mbledhur për të folur për ju. Jo, po unë në përmjet teje i transmetoj gjitha të rritrive që ka marrë dhe tashti jo më shumë se dy ditë që isha ditlinjën edhe emocionet pa para, dhe më dhe nga mesajet e tyre. Keni festuar 77 vjetorin? 6. 67? Mos me, 76. 76, më falë, nga trim datës. 76 vjetorin dhe më dhe një jetë praktikisht në skenë. Nuk keni arreshtur kur se dali në skenë. Qoftë... Shikoa, ashtë jetë, ashtë bëtë pjesë e jetës. Ndryshe, unë kujtoj një aktore, Annie Girardot, aktore franceze e mrekullueshme që ka luajtur rolin e vëllezërit të tij, heroinën e filmit. Edhe ajo për jetën e saj kam lexuar, domethënë, dhe deri në fund ajo ishte me Alzheimer dhe ajo deri në fund, domethënë, kur vinte çak i thoshte ai gati motor, ajo harronte çdo gjë dhe futesh. Kështu që është pjesë e emocionit, pjesë e botës tënde sepse aktori si thon që ka futur në lëkurën e rolit. Domethënë, ne gjithmonë duam një personazh. Edhe në qovë se nuk e kemi, ne e shpikim. Unë për vete e shpik, edhe në shpik. Kuptimin e nëjëra se si, do me në manovron, pasaj është... E vërtetës. Dhe Zyshroza, pavarësisht moshës që të regon kalendar, ju mbeteni dhe keni qenë dhe mbeteni një nga femrat më të bukura shqiptare, të pakten e filmave shqiptare, të ekranit shqiptare. Sigurisht që jeni ndjere për këdhelur, jeni ndjere për këdhelur edhe në momentin kur profesora Nagnosti ju ka parë për e të parë në set. Kam vështirë që ja keni prishur mendjen. Kam thënë ka qera ajo kamera, ishte te për të mëndonë, se tash janë kamerat shumë të mlaje, po ajë syri kameras që më fikson të të toka jonë, ishte një emocion që nuk e harroj kur, të mëndonë, dhe... E kujtoni shpesh që i keni vizituar në njërë? Kam punu me regjizor që ofë në teatrë, se nuk mund në teatrë është elit, teatrë është për kulturën shqiptare, është gjua, është komunikimi direkt, filmi ka tjetër gjë, filmi të zvërten botën e brëndshme dhe është shqipë, kurse në teatrë luan edhe pjesë të franceze, dhe ruse, dhe angleze, dhe Shakespeare, gjithë këto, dhe më thanë, ke një mundësi, po ama ka skenë, edhe publik, edhe raporti si e ndjenë, dhe më dhe në artisti, dhe më dhe në këte gjë, është e rëndësishme, edhe e korrigjon, shfaqe, mas shfaqe s'ti rritesh edhe, kurse filmi është tjetër gjë, është fiksion, vjen portret, vjen sy, e mu më ka një mu shumë falë zotit, dhe më dhe në që më ka dhe në disa t'i pare që ishin pranushme, dhe në atë kohë nuk ishte shumë. Dhe me qenë se jemi të kjo pjesa, që filmi gjirojt një herë dhe nuk mund të ndryshoj. Ju ka ngjerë në një peng, përsa i përket në një rolit saktuar, në një dubli që keni menduar që mund të bëni më mirë në gjithë historinë e kinemas? Pa tjetër, pa tjetër që të ngellet. Pasaj atje ishte në kohën përpara, nuk zhjithë që ti, kjo ishte e mira dhe unë shumë herë, sepse në punën tonë ka kuptohet, ka dhe konkurencë, ashtë të temi atë që eshte. Po, më ka ndihmu gjithmonë kinoprova, në rolet më të kryesore që i kam bërë kinoprova. Dimitri, që i kam pasë bashkës, gjithmonë të mbënd të kinoprove nëse zbënd. Dhe ajo të bjenë, sa jeti pra në rolet, jo të gjithë rolet kuptohet, nuk janë në një velë, sepse që nga skenari, që nga karakteri që zhvillon në këto, po në përgjësi, kemi bërë edhe role që duhet i bënim, edhe në qëllë se s'kishe dëshkirë t'i bëje. Qëmë teatr edhe në film, po. Sepse jo gjithmonë ke mundësit a zhjithë shumë rolin që të... Shumë në raseve që... Edhe mësojtorën e kam fitu me... Me audicion. Pa, pa, me audicion. Ashtë i thonë, ne i thoshim kinoprovë. Fotografi, pasaj bëje kinoprovën, që i eshtë të më në nëci. Një nga filmat ikonë, përse në vërtetë në filmi mësojtorëja, dhe një roli Bile tashti ishe në plak vjetra që jam doktoresha dhe kur shkoj unë aty kishim probleme shëndetit edhe qeshin ato, i thashe unë jam doktoresha vera, kështu që du t'i bëni qërë. Sigurisht që ka... Jam shumë mirë njose publikut, jashtë zakonisht të më thanë, njerëzve dhe respekti se aktori jo vetëm si tush ka dhe një, nuk e kam fjallën moralin Po në tërsinë e vetë, shikohet shumë dhe bësh si model, dhe bësh ëndër të publiku.
Dhe ti duhet ta rrush këtë dhe sa kishe zgjuar, ti shkon në një nivel edhe të mbash atë. Është puna aty të nxënësit i cili merr 10 për herë të parë dhe duhet mbajë të njëjtin standard. Të njëjtin standard nuk është kollaj, me të drejtën, jo gjithmonë s'u them, po jam mundu që ta bëj këtë gjë që mos të futem në çdo projekt që më duket mua që nuk mund ta bëj njëri, një re. Dhe e keni ruajtur figurën me aq kujdes dhe për këtë të jeni e bindur. Megjithatë, para disa kohësh Zysha ka pasur një tendencë, një iniciativë për mos i transmetuar më filmat e periudhës komuniste me pretekstin që sigurisht që propagandojnë një të shkuar tonën e cila, për të thënë të vërtetën, gjithë kemi vuajtur, ka ende breza të cilën janë gjallë dhe kanë vuajtur të njëjtën periudhë. Po megjithatë, ju duket e drejtë që mos i transmetohen më atë filma për shkak të propagandës që kanë pasur? Ko, gjdo kohë ka historinë e ti. Unë dhe gjohë dhe regjizorin e malë Kristaq Dhamo, që e kishin pytë për këtë gjë dhe mendimi ti më duke shumë i drejtë. Bon, edhe do të shojsh ku ke qenë, ku je, dhe shumë gjëra aty ndjenë, është artisti, nuk mund tjetë me libër në dorë. Artisti kryo, sigurisht që i mërëna një kornize, atëherë ishte, si thush, ato kishin kërkesat e tyre, sot ka kërkesat tjera, ekonomia tregut, që janë këto, dhe më thamë, të shitet filmi, jo këtë... është fundëroli producentit, edhe aji nërhynë, të është i sa ashtë kjo. Pra ne të mund qdo ko, ka historinë e ti, dhe do të gjykojnë edhe studiusit, edhe ato mund të është i së... Në një biset të tilë, dhe më në nuk ja vlen që të analizoj edhe të mërën me... Eshte vërtet, po kam përshtime që... Ne kemi bërë me shumë sinceritet, me shumë dashuri, dhe më thënë, gjdo rol që në është dhenë, dhe është një brez që ka sakrifiku shumë. Mos shiko se të shkeni shumë mundësina, ne kur gjëronim, kur ishim teatër, mund të rishe gjithë ditën, edhe ishe për një moment atje që duhet jepshe gjithë shka. Maksimumin, sepse filmi, po dhe teatri, do frym, do energji, do fizik, do, dhe me thanë, që që ato nuk kanë pytë për këtë gjë, sepse ishte një kohë tjetër. Rilina si tanë, për shemu, luftun për abetaren, për gjuën, edhe që për para, dhe me thanë, me shekoj, edhe arritën, edhe ne në takoj që ta transmitojmë këte, në përmjet fjales në teatrë, ta bëjmë të bukur gjuën, ta bëjmë të dashur për publikun, ta bëjmë që të hapin librat, edhe të ashtë ju del të aruni, sigurisht që gjuhët gjitha janë të bukra, pa ama atë gjuën Shqipe të aruni se është e mrekullueshme, është që nuk ka poet që nuk i ka kënu gjuhët Shqipe. Sa bukur ke folur. Që që me ndohë një dy herë, kur në fjallorin të uajt përdorni një fjallë të uaj, një fjallë anglisht, si që kundër ne përdorim dhe njërë live apo drejt për së drejti, sepse kemi një pasurit të cilën pa dashit, ndo njërë ndoshta e transformojmë dhe e përdosim. Edhe për fakt, unë kam pas në këra një njëri, një mrekullueshëm, një regjizor, skenaristit, dhe ta një shkollë. Kështu që ka qenë i pamshirëshëm, ashtu si që kam qenë edhe unë kritikën dhe i ti, anagnosin, edhe kështu që edhe kjo ka qenë fat që kemi, si tush, ditë të dy bashkë, se mund mos etë shamën, dhe më tanë, dhe do ishe fokusi pa. Edhe a ishe i fokusuar, dhe më tanë, donëte që edhe sot që jarda një mision, ishe i vëmëndshëm, dhe më tanë, si juve i shamën, si do, dhe më tanë, është gjë madhe, dhe më tanë, që ose një gjë që ti do të nuk e ke gjetur, qofë të atër, edhe ke me ke konsulton si cila gjë mund të më qoj këtu, dhe më tanë, nuk e kam zhjith këte gjë, dhe më tanë, në biseda, bënë me kolegët, po, kërë ke edhe kolegën, po pa kompromise, dhe më tanë, duhet jeshi sinqer. Pra ka, keni zhjithur tjetë një kolegjet e dhe? Sinceritetin familje, me qenë që jemi në shpinë tonë, sinceritetin në punë, në marrënje, është një gjë i është zakonëshme. Dhe mirë njohëja. Unë sot ka marrë me mirë njohëja në tënde. Sepse kër u bëtu edhe u promovu libri Dimitrit Koburja nga Europa, unë, ja pëse të pikasa unë. Ne s'kishim, si tush në i raport, unë të kisha parë dhe më godit e thash, kësh djali talentumë. Dhe ti erdhe me i herë. Erdhe dhe manderove atë auditorin atë ditë, që unë e promovova.
Mund falenderoj shumë për mua është nder e përsëris që të jem në një aktivitet që ju organizoni dhe mbi të gjitha të lexoj një material i cili është shkruar nga profesor anagnostik, kështu që është një respekt i ndërsjellët për cilin jo, unë. Do të thënë që ti i papërtuar edhe tash ti në fund fundit jemi në shtëpi dhe do flasim dhe do diskutojmë se thotë ti fokusi. Fokusi është tregon, tregon që njeriu nuk duhet të bjerë, unë gjithmonë aty retrive. I thamë në synoni, arktohoni tash dhe ato shijojeni tash kur hynim në skenë dhe atyre gjatë punës në tavolinë, orarin, i thoshon sepse që në shtëpi do jeshe predispozuar, sot do punoj këtë skenë edhe unë vi se kam punu në darkë edhe vi me detaje të reja. Me detaje, në që se ti shkutësh, rrinë, kaloj një orë, kaloj, unë marova, nuk unë me atë disiplinë jam su. Dhe ato në fillim ndesh një farë, pastaj ato janë një mirë njohje, të gjithëve ju uroj më të mirat, me mu kanë qenë të mrekullueshëm. Qoftë vajzat që në Bernard Dalben, qoftë me Dean, qoftë në Oscari, me atë Tezja Roz, e tjera, tjera. Keni punuar shumë tere. Shfaqe kohët e fundit, keni qenë shumë aktive për të në vërtetën. Janë dhe shfaqet që ju përmendët që keni luajtur, nuk ju mbaron energjia. Që, ma, për shumë, unë para 15 vjetë kisha interpretu të Medea me ndeshen. Ta shtë ky regjizori, ishte regjizor, nuk ja, e maj me dhimitër. E që një regjizor grek, apo e? Po, regjizor grek. Edhe mu desh të bëja një mosh tjetër. Një mënyrë tjetër është më e vështirë se sa se edhe me herën e parë kam punu shumë mirë me një djalë talentuar, Mikelin, më kujtohet atë shfaqje. Atë shfaqje unë e kam parë. E ke parë. Mikel Kalemi quhet po, regjizor. Njëla jashtë mase, ky nuk bëri audicion me të rejat popa, me mund të bënte audicion, po thotë është ndër që punoj me një. Dhe kemi punu aq mirë, ai na zbërtheu gjatë provave, domethënë dhe në fund ai bile propozoi ta të bëjmë një pjesë që ti ta interpretosh shqip edhe unë greqisht. E vërtet. I thashon, s'mle Dimitri. S'mle Dimitri të përdor gjutë të vaj. A i tha, si. Dhe me thanë, mora knaci nga profesionist, ishte jesh zagonisht, e qoj atë e këdeshi, më përqeu kjo që, që kishte atë shikimin e ti, dhe qoj të shfaqen atë e këdeshi, dhe në fakt shfaqa, ka qenë shfaqe me cilësi, me emocion, unë e kam parkaluetur edhe Ema Andreja Vasen Lamin Mosgaboj. Po herën e parë. Herën e parë. Përse herën e dytë është... është rivan. Herë, flasë për herën e dytë është. Edhe atëherë është bërë një punë gogjatë, më thanë. Janë role që luan një herë një jetë. Në shroza, artistët vinë, janë, jo vinë, po janë po thuaj se kokë më kokë bashkë me sportistët përsa i përket disiplinës, që duhet jenë korekt, preciz, mos mungojnë në provat, jenë gjithmonë në gjendje të mirë. Po kam përshtypjen se një pjesë shumë e rëndësishme ka qenë edhe familja në jetën tuaj, ku keni pasur fëmijët, niprit, mbesat. Patjetër. Keni ruajtur dot një lloj balance për sa i përket impenjimeve? Kjo ka qenë shumë e rëndësishme në familjen tonë. Po mos shitin ruajt të balanca, nuk do të kishim arrit. As Dimitri, as unë dhe fëmijët e mi. Jam e lumtur që kam dy vajza, të cilët si thosh kanë krijuar profilin e vet në punën e tyre. Edhe ka qenë pranej, thashë, në shpinë tonë, se edhe ne kemi qenë, edhe ne kemi gatuar, edhe në atë kohë. E vërtet. Do, kemi fantazu, unë gjithmonë, në guzhinë, unë nuk i bëjt dyherë njësoj gjëra. Ashtu? Jo, gjithmonë... Jeni krijuese. Si që pa. Po si do ishit ndryshe artiste madhe, po mos jeni krijuese. Dhe e bëj me pasion. Dhe kur vinë në fëmijë, tash i kuptohet, i bëj më thjesht, tash që jemi të dy dhe në moshë që të mos na rëndojnë. Edhe ato duan vazhdimisht nga mami, i thamon, po një ditë shkojmë dhe po këto ne tha prandaj duam, dhe unë e bëj me dëshirë dhe me dashuri. Edhe i thamon, prandaj ka dalë më e mirë se thot mami, ti unë e bëj po. Edhe ato tavolina është shumë e rëndësishme në familje, me që jemi në shpinë tonë. E vërtetë është. Tavolina. Do ta gjesh jo po tash ti kemi punë, kur është koha? Nëse ke çtu në diel, duhet gatush, duhet rreth tavolinës diskutosh. Për ndryshe, tavolina të paktën e drekës apo e darkës e bashkon familjen. Keni qenë nga kjo familje që keni drekuar gjithmonë bashkë ose darkuar bashkë? Po, vetëm kur ishim me filma që s'kishim mundësi, apo gjithmonë, domethënë dhe ishte në ngjarje për shemb, ose gatimi i vitit të ri ishte. Domethënë dhe ne kemi bërë gjëra me gjëra të thjeshta, po të shëndetshme.
po të duash, po të kesh dëshirë, dhe me thanë, në gjithë të kohë e gjenë mundësin, dhe me thanë. Edhe me herë me librin, unë kam pas një gjyshe mrekullushme, Rozina, unë kam Roza nga mama, dhe motra tjetër ka jamin e gjyshes nga baba. Ajo ishte një grua shpijake, po një koqire jertë zakonshme. Edhe i bënd të salsat vetë, ishte italianë në fakt, edhe rëqelnat, për vite puna e dimrit, në vjetor që i bërshim... Po, po, atër është ajo derisë, atër ashtu e kishin në shkotër. Bënin mishin e tharë, be. E bënin tharin, bënin gelatinën që i bërshim... Pastaj, unë nuk më ka taku vajzë, gatuaj shumë të mënam, po kam qenë e frimzuar shumë nga kjo gjyshja, ishte e jërë zakonçme. Pastaj kam qenë vetë pasonë, në fillim edhe kam djegur, edhe kam harruar, e këshu, po ka qenë një gjë e mirë që Dimitri asë i herë thoshtë, edhe kur se bëja shumë mirë, më thëtë shumë e mirë, o, shumë e mirë. E, po kjo të regonë që keni zjedhë bashortin e durë, a i që sta shanë kur gatimin, kam përshimin e shimë. Jo. Pasaj duke ardhur, duke rritur, duke vazhdimisht, po edhe me shoqet, më kujtohet Marika Kalamata, kishte një austriaka atje, amelsin me mollë, me gjërat vogra, në kuptimin jo shumë, krem karamel, kek, rolet, do më nënë këto amelsinat, pasaj tjerat... Perfekte zyshuroza në të gjitha, një të gjitha amelsira dhe gatimin që nga një shumë e zonjë. Po, jo, ato fëmit më japin notën mirë, po unë nuk mund të temë, po e bëj... E madhe mami po të kisha apë në restorant, më thëtë mu... Duhet e keni dorën shumë të amërë. Jo, e bëj me përkushtim, me dashurit. Ashti edhe mundohem të kemë hashtë neqe, me zarzavatet, me këto... Dhe me thanë që ne jemi mundu, pra ne i thëmë artistet edhe nga kjo anë. E vërtet. Dhe me janë paradgjyku, po janë shumë në natë mrekullushme, dhe me thanë, përkushtuara. Se duke qenë skenë më të ndjeshëm, edhe duke lëvizur, gjithmonë kemi mundu me kompesu, kur ikshim e filmin, vidim si e si, kur shkonim korç, të bleshim në i gjësa, atër kishtë mungesa, shift ashti, jo qipt për zhigradi, jo patat, jo molte po gradecit e të korçës, e ka pasur dhe kjo një antë mirë, duke qenë se keni lëvizur shumë në gjithë pëthuaj se Shqiprinë, po qofte dhe jashtë? Kjo ka pas një të mirë në rallë të parë, se artorit duhet jeshtë vëzhgus për gjithë karjeren, që kemi parë venin tonë, kemi prekur në të gjitha drejtimet, karakteret, njerësit, raportet, dhe me thanë që ti i mërë, edhe kur të duon, pasaj, i shfrytëzon për... Me gjitha, një pjesë jetë shumë e rëndësishme jetës tuaj, zyshuroza ka qenë edhe të bërit gjyshe, apo jo, keni... O, ajo ishte një ditë mrekullueshme, për fatë, ne nuk arritëm dot atëherë, se ishte vështirë, me gjithë se ma pruni garancinë, se shti sotë. Janë ndryshe gjërat, të ashti mund shkosh pasaportë, një ka tërë duhet me është e vizën dhe edhe së më doli edhe një dhimje madhe që si isha prezent në momentin për kur morëm lajmin 11 natës, ishte një lumëturi, një ndonën që të themon të ive pambari me Dimitrin, edhe kemi pi i shishe shampaj bashka. Sigurisht, sigurisht, është gjë e me fërë që mund të ndodhin një jetë është të bësh gjyshe, kam për shtypjen. Me gjithë dhe zyshuroza, unë të falenderoj shumë në këtë biset, ka që të ngrot, në tregove shumë detaje interesante, kam për shtypjen dhe jo vetëm unë, po i gjithë populli shqiptarë ju është mirë njohës, për gjithë atë që keni dhuruar kinemas shqiptare, dhe vazhdoni të bëni akoma të pakten për teatrin shqiptarë. Falenderit shumë. Falenderit dhe ju edhe ju përshëndese, ju uroj suksese. Falenderit. Falenderit dhe ju mi që qëndruat në emisionin në shtëpin ton, ishte kjo një intervist me zyshuroza Anagnosin e cilja i ka dhuruar kaq shumë filmit shqiptare. Vazhdojnë që qëndruat në emisionin në shtëpin ton, ka pak reklama dhe këtemi sërish.